Kryebashkiaku i Lezhës Pierin Driu u paraqit në strukturën e posaçme antikorrupsion, pasi kjo e fundit e ka vënë në hetim për akuzën e shpërdorimit të detyrës pas kallëzimit të bërë më herët nga Partia Demokratike e Lezhës. Në dalje të gjykatës, Driu tha se nuk ka bërë asnjë shkelje dhe se kallëzimi është politik. Zero shkelje procedurash, zero korrupsion, zero dëm ekonomik. Ka një problem procedure ku Partia Demokratike e Lezhës nuk është dakord që t'i bëjmë tërduar njerëzve, t'i shpëtojmë jetën si që kanë ndodhë për para. Jemi në proces, dha shpjegimet e mija do ja prapë. Me shfarë cilësi e ishtë? Me... Shushë një avokat. Po, me cilësin e personit nën hetim. Nën hetim? Po. Në nga toni tempo. Vepre penale shpëtojimit dhe tyres. I pyetur se a e rezikon statusi i tij si personon hetim mandatin e kryebashkiakut, Andreu dha këtë përgjigje. Shpërdorimi i detyrës kërkon gjenerimin e fitimeve për vete apo për tjerët, kërkon një dëm që e shkaktu shtetit apo të tjerëve, gjë që nuk ekziston asnjë nga këto element. Unë për vete personalisht nuk e shoh të arsyeshme që mund të ngrenë akuza. Po nëse do ngrenë, do përballemi. Kallëzimi ndaj Andreut është bërë për ndërtimin e një trotuari në një lagje të qytetit të Lezhës, gjatë ushtrimit të detyrës në mandatin e tij të parë në krye të bashkisë. Nën hetim janë edhe zyrtarë të tjerë të bashkisë së Lezhës që janë marrë me tenderin për ndërtimin e rrugës.